Covidi dhe impaktet e tij në sëmundjet akute dhe kronike, ka qenë kjo tema e një konference që është zhvilluar ditën e sotme në qytetin e Durrësit, organizuar nga Urdhri i Mjekut Durrës. Kjo konferencë ka bërë bashkë punonjësit e sektorëve më të rëndësishëm që u përballen me betejën e COVID-19, mjekët e urgjencës, ata të familjes, specialistët e fushës. Me ta janë bashkuar dhe mjek të ardhur nga Kosova, Maqedonia, për të ndarë me kolegët e tyre eksperienca dhe trajtimet e ofruara tek pacientët me COVID. Sfida me COVID-19 për bluzat e bardha, updateimi i mjekimeve të mbritura në Shqipëri, pas aprovimit nga shoqata ndërkombëtare mjekësore dhe deri tek terapitë e reja që kanë dalë së fundmi, ishin të gjitha pikat e diskutimeve sipas Edlira Harizi. Kjo konferencë ka si temë të saj COVID-in dhe impaktin e tij në sëmundjet akute dhe kronike. Tashmë dihet që prej 2 vitesh pandemi, COVID-i ka qenë kryefjala e shumë bisedave dhe debateve mjekësore. Në fillimet e pandemisë, pyetjet dhe dilemat në lidhje me COVID-in qenë të shumta, që nga fakti që si shpërndaja i, si infektonta i dhe masat i duhet mërnim, drejt tek pyetjet si është fizpatologjia e ti në organizmin njërzor, shenjat klinike, dhe sfida dhe pyetja me madhe sa luftojmë ato. Dit pas dite, shkenstarët dhe mjekët bënd të mundur që ne të nxjernim terapit më të mira të mundshme për të mbrojtur pacientët për të luftuar COVID-in. Dhe fatmërsisht, në një kohë të shpejt, arritën të realizoheshin vaksinat anti-COVID si e vetma mundësi për forcimin e imunitetit njerëzor. Terapitë e reja janë updateuar ditë pas dite nga shoqatat e mjekëve dhe nga OBSH-ja, updateimi i cili është bërë në Shqipëri, dhe ne kemi arritur që të mos ta humbasim këtë luftë me virusin. Mjekja e njohur në Durrës, Edlira Harizi, doktore shkenca, u shpreh se me këtë konferencë konfrontohen eksperiencat e bluzave të bardha në përballje me virusin. Sigurisht, mirënjohja e pacientëve, fjalët e tyre nga zemra kanë qenë një inspirim i madh i punës tonë, i luftës tonë përditshme në me këto armik të padukshëm. Mjekët treguan edhe një herë që si ajo shpreha që duhet të bjerë nata të duke nyhet, që ata janë aty për njerëzit sa herë që ata t'i kërkojnë për t'i dhënë ndihmën e tyre. Në këtë konferencë neve konfrontojmë të dhënat tona, eksperiencat tona dyvjeçare edhe me ato të kolegëve në botë për të parë që si kemi trajtuar dhe si kemi updateuar terapitë reja rast pas rasti tek pacientët me COVID. Kjo konferencë vjen dhe si një mesazh falënderimi për të gjithë mjekët, të cilët nuk u stepën në asnjë moment përballë virusit, duke rrezikuar dhe jetën, siç ndodhi me disa raste në vendin tonë. Kjo konferencë është edhe për të dhënë mesazhin e falënderimit nga zemra për gjithë mjekët e qarkut Durrës, pa përjashtim, mjekët e urgjencës, mjekët e spitalit, gjithë specialistët, mjekët e mikrobiologjisë që u morën në teren me testimin e COVID-it dhe mjekët e familjes që mbajtin një barë shumë të madhe në trajtimin e pacientëve me COVID, por edhe në trajtimin e pacientëve kronik, të cilët për shkak të COVID-it nuk mund të vinin në spital për të mbrojtur nga infektime.